46 antarët e bandës frimore nga Shkodra u nisën sot drejt e qytetit të tyre, duke u lënë në mendje ferizajasve një koncert të mahnitshëm që organizua për nder të pavarësisë. Antarët e kësaj orkestre u shprehën shumë të kënaqur me mikpritjen ferizajase, duke thënë se ishte publiku ai që i bëri të ndjehen si asnjëherë më parë. Që në momentin që kemi mrrit dhe deri sot ndihemi shumë mirë. Ka qenë një gjendje shumë e mirë e gjithë trupës, edhe një emocion krejt i veçantë, aktiviteti më rëndësishëm apo koncerti për faktin sepse na stimulun, po them kështu, publiku i mrekullueshëm i këtij qyteti, na bën imuni mirë dhe më bën më të mirë asaj që edhe ne dimë me bën. Me të drejtën u befasu nga pritja, por ajo na bëri pastaj që në pjesën e parë ose që në materialin e parë që ekzekutuam na bëri për çmuin penju edhe ajo lloj pritje ngrohtë me ballë më të mirë. Të jam shumë i kënaqur, un jam një artist i ri edhe në Ferizaj është hera dytë që un vi për koncert. Edhe të them drejtën jam i surprizuar edhe i mrekulluar nga mikpritja e popullit Ferizajt. Ka një ndjeshmëri ndaj artit, një ndjeshmëri shumë të madhe. Na kanë pritur shumë mirë. Edhe mund të jetë në vendet që na ka prit më mirë, të paktën jo vetëm ne të Shqipërisë, por edhe ne të Shkodrës. Publiku ishte shumë i mirë. Shumë i mirë, të them drejtën, sepse ky ishte koncert bande dhe normalisht më vjen pak ta them, po në Shkodër kur është dhënë nuk ka pas ndoshta këtë hilaritet, këtë kaq shumë vëmendje. Por këtu u surprizova. Për mua nuk është hera para, është disa ta herë që marr pjesë në këtë evente të Kosovës. Edhe është ngjajsime këtu, me të drejtën. Kësaj rrallë këtu me bandën. Edhe me bandën shumë bukur, kënga popullore tingëllon. Spektatori, me të drejtën, kam kënaqësi shumë me këtu në këtë vend. Kena kënaqësinë gjithmonë. Na jena gjithmonë të gatshëm me kënu dhe kam kënaqësinë shumë. Ziqa me thanë tjetërve së gëzuar festën, ishala mirë e ma mirë të bëhet këtë vend. Në është për mua hera parë, edhe për disa këngëtarë këtu. Emocionet janë pranishme në çdo skenë, por këtu kanë kënë emocionet më shumë pranishme, sepse këtu publiku, si asnjëherë tjetër, kanë shumë ngrohtë. Shumë, asnjëherë tjetër nuk e kanë gjetë vetin kaq të mirë, domethënë. Edhe një atë knatësi që më ka dhënë publiku mua, më marr mendja se edhe ne si stafi kemi dhënë publikut. Interpretuam një pjesë shumë famshme, Grykën e Kaçanikut, sa që entuziazmoi kaq shumë. Domethënë ata emocion që kishim ne për e morën edhe ata. Kjo ishte domethënë finalizimi komplet i këtij spektaklit. Banda Frymore nga Shkodra me 40 antarë të orkestrës dhe 6 solistë ka performuar mbrëm për herë të parë në koncertin e pavarësisë në qytetin e Ferizajt. Ndërsa sot kjo orkestër bashkë me qytetar e krer institucional ka bërë homazhet e kompleksi varezave të dëshmorëve.